Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetarëve të mos e ulin vigjilencën për zbatimin e masave anti-Covid. Në institucione arsimore, në biznese, në transportin publik, kudo në ambiente të mbrojtshme dhe aty ku nuk është e mundur të ruhet distanca, është e domosdoshme që të vendoset maska në mënyrë të tillë që të mbuloj kundën dhe gojën. Është një ndër masat më efikase që kufizon për hapjen e infeksionit, sikundër është shumë e rëndësishme të respektohen rregullat e distancimit social dhe të higjienës për të kufizuar për hapjen e COVID-19. Ju informojmë mbi situatën epidemiologjike në 24 orët e fundit. Janë kryer 824 testime dhe janë konfirmuar 132 raste të prekur me SARS-CoV-2 në këto bashki. 31 raste në Tiranë, 15 në Elbasan, 12 në Durrës, 10 në Fier, nga 7 raste në Lezhë, Pogradec, nga 5 raste në Shkodër, Korçë, Mirditë, Berat, nga 4 raste në Lushnjë, Përmet, Bulqisë, nga 3 raste në Tropoj, Gjirokastër dhe Patos, nga 2 raste në Fusharës, Kolonjë dhe nga 1 rast në Has, Vlorë, Librazhë, Kamës dhe Ura Vajgurore. Në 24 orët e fundit, 95 qytetarë e kanë fituar betejën me COVID-19 duke e çuar numrin e të shëruarve në 7629 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht, në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtohen 185 pacientë, 16 janë në terapi intensive, nga të cilët vetëm 4 janë të intubuar. Në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekve, fatkeqësisht e kanë humbur betejën me COVID-19, një 58 vjeçare nga Tirana, një 63 vjeçar nga Lushnja, një 66 vjeçar nga Fieri me sëmundje bashkëshoqëruese. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Në çdo rast, kur keni shenjat të sëmundjes, telefononi në numrin e urgjensës kombëtare 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40 për të lidhur me mjekun e familjes për këshillim psikologjik apo për çdo informacion tjetër lidhur me COVID-19.